Nuk e di pse, po unë kam përshtypjen që për punonjë sociale, apo edhe për shkencat sociale, ka një lloj paragjykimi që shkojnë këta që nuk shkojnë dot në mjekësi. A është po edhe në perceptimin tuaj një paragjykim i tillë? Është sepse referuar diferencave në vlerësime përsa i përket lëndve ekonomike që shkencat sociale ofrojnë, informacioneve bazike ekonomike dhe atyre shoqërore, psikologjike ose sociale, diferenca është e dukshme në favor këtyre dyjave. Do të thotë që janë studentët të cilët kanë më shumë prirje përsa i përket diskutimeve mbi shoqërinë, le të themi kështu, ose teorive zhvillimeve shoqërore. Ndërsa, përsa i përket pasaj shkencave eksakte, sigurisht që prirjet dhe angazhime studentore duhet jenë të një profili tjetër. Dhe kjo vlen edhe për më tepër kur diskutohet mbi mësuesin pasaj e cila është mbi profesionin. Nëse profesioni thjesht është historian, geograf, apo çfarë do lloj psikolog apo çfarë do lloj profesioni të tillë, kur diskutojmë mbi mësuesin, ne kemi profesion mbi profesionin. Domethënë, duhet të njohësh psikologjinë dhe pastaj duhet të njohësh pedagogjinë e psikologjisë, ose duhet të njohësh historinë dhe pastaj pedagogjinë e historisë për të bërë mësues. Domethënë, unë mendoj se ke dy fish nevojë për aftësi. Në rast se flasim për mësuesin. Sipas mendimit tuaj, pse erdhi ky vendim për të ulur mesatarën në 6.5? Në fakt mirë do ishte që unë të flas për perceptimin personal që unë kam, mirë do ishte që vetë ministria ashtu si kundër... Ishte disa argumenta. Ashtu si kundër diskutoj cilësin dhe nivelin e mësusve, pas disa testesh të bërë mësusve, dhe diskutoj të dalë mësusve të cilët sa po dilin nga shkolla edhe jepnin provimi për të pranuar në portal apo për të njësuar si mësus, nëse kishte disa të dhëna të tilla të cilat tregonin një nivel jo të pranueshëm, jo të kënaqshëm të aftësive mësuesve, mirë do ishte që edhe në këto vite të monitorimit të kësaj politike, na kishte furnizuar me tregus. Dhe kur them na kishte furnizuar me tregus, i referohem të dhënave të tipit. Student, të cilët vinë nga këto lloj rrethesh, gjimnazesh, të cilat prapë ne i kemi të parankuara, sepse nuk mund të jetë një lloj një gjimnaz ose një shkollë e mesme në një rreth veçantë me një shkollë tjetër, domethënë edhe në rrethin më periferi ku ka dy gjimnaze, ato diferencojnë njëra nga tjetra. Kështu që nuk mund të prodhojnë të njëjtën cilësi dhe tipologji studentësh ose nxënësish më pas për student. Kështu që mirë do ishte të na informonte mbi me ato që ka ndodhur deri tani, mbi shkollat nga të cilët këta vinë, mbi universitetet të cilët i diplomojnë, sepse sot mësuesi diplomojnë një pjesë konsiderueshme universiteteve në vend, në mënyrë që kur të marrësh të lloj mase, ta kesh, unë do thosha të mos a kesh. Kesh një panoramë më të qartë dhe të mos i fusësh të gjithë në një fes. Të njësuar për të gjithë një lloj. Nuk jemi më në kushtet në të cilat ne duhet marrim masat të cilat impaktojnë të gjithë një lloj. Duhet të impaktojë sipas cilësisë së atij ku është problemi, masat duhet të gatasin problemin në kokë. Zoti Muaj, ishte vetë Ministri i Arsimit që para disa vitesh vendosi një kriter mesatare për studentët që do të shkonin në këto deg, me argumentin se në mësuesi po shkojnë në degët e mësuesisë po shkojnë nxënës jo të mirë që kanë mesatare të ulët dhe për këtë arsye ngriti mesataren. Tani po kjo ministri me një tjetër argument, ndoshta edhe për shkak të ankesave nga universitetet, që nuk ka shumë student në këto degë dhe rrezikojnë në universitetet e rrethëve shumë nga këto degë të mbyllen, e ulë sërish mesataren dhe çonë në 6.5 për studentët e mësuesisë. Dhe kjo nuk na siguron që ata do dalin mësues, madje se mund të ndryshojë prapë pas 2 vjetësh. Atëherë, është e njëjta ministri, por kohët kanë ndryshuar. Kështu që është kajtë normale që ministria të i përshtatet trendeve, dhe në këtë rast është unë besoj se është një mas e marrë me vones, është reflektim i realitetit në teren, dhe duhet ishte marrë më heret për shkak të rrjedhjes së madhe demografike që kemi, sidomos universitetet e rrethëve në këto shkencat sociale të cilat, si që përmenet, kanë një farë paragjykimi, dhe nuk është se janë më pak të rëndësishme, por çështja është se rëndësinë e tyre ne duhet ta jemi të aftë që ta perceptojmë në afatgjatësi. Kurse këto shkencat trendit, modës që kanë marketim të direkt në treg, i shohim shumë shkurt në afatshkurtësi dhe kështu që vlera e këtyre degëve, kryesisht shkencave sociale, për një shoqëri të mirë, le të themi, të mirë drejtuar, vlerësohen në afatgjatësi. Pra, kishim rastin e punojësit social, për shembull,
dhe ose mjeku është më rëndësishëm se sa punojësi social, po kemi të bëjmë me e punojësi social është doktor i mendjes. Dhe është vështirë që të perceptohet diçka e tillë si mendja, sepse kemi përjen. Po çështja është që realitetin të rën e ka kërku ma herët këtë. Universitetet e rrethëve, sidomos në shkencat sociale, po vuajnë. Dhe kjo duket qartazi që është një presion i ka hershëm. Unë jam në kontakt, madje me kolegë të këtyre universiteteve, kemi kohë që diskutojmë këtë çështje dhe besoj se ka ardhë në momentin kritik kur pritej që shumë nga këto degë të mbylleshin. Po, atëre pyetja që lind këtu është të letë mbyllen. Çfarë problemi kanë se këto degë mbyllen? Tani po të shkojnë të gjithë në shkollë, çupa puna pastaj që ca i kemi me universitet se po u bën gjithë në universitet, ku do të diferencojmë nga njëri tjetrin? Përveç mesatarës, universiteti është elitar, nuk është për masat. Përveç mesatarës e nxënësve, duhet të shohim edhe se ku shkojnë këta, nga vinë dhe ku shkojnë. Ta shkojnë në disa universitete ku mesatarja atyre është jo 6.5, po 5 fare. Në rankimet ndërkombëtare universitetet tona nuk ekzistojnë fare. Janë në vendet e 8.000-ta, 12.000-ta e tjerë. Kështu që besoj se po ne këto kemi, dhe në vijim të dhe në vijim të pikëri kësaj deklarate, nëse Ministria ka ca shqetësime shumë më të mëdha, si kundër janë rankimet universitare, çka do thotë që diploma jonë, le të themi kështu, në vlerë akademike, në tregun ndërkombëtar është zero. Sigurisht që kemi ekspert, kemi specialist, po nuk kemi arritur të bëjmë mjaftueshëm sa janë kërkesat e tregut ndërkombëtar. A më zonjë ishte më mirë të ishte fokusuar pikërisht drejt kësaj të dytës? Do të thotë, si ta bëjmë të vlefshme akademikisht këtë lloj diplome? Mos do ishte ky shqetësim i madh se sa si të mbaj të hapura disa universitete të rrethëve? Apo si tul cilësin, si tul standardin, si tul të gjitha sot në obron, edhe arsimi në perceptimin e konceptit tim, edhe arsimi duhet të jetë sot një treg. Pambarësisht se ne kemi ende arsimin publik, duhet të ekzistojë një treg. Çka do thotë? Duhet të jetë i konkurrueshëm sot Universiteti i Tiranës, jo pse vin nga Universiteti i Tiranës, me universitetin, nuk po përmend kolegët e rrethëve, sepse secili vin në mend universitetet e rrethëve. Sot kanë të njëjtin trajtim, fal këtyre politikave të njëjta. Trajtimi pedagogëve sot në Universitetin e Tiranës, po universitetet e rrethëve është e njëjtë. Ndërkohë që ti sot diskuton që këto lloj universitetesh nuk kanë cilësinë e Tiranës. Edhe ti çfarë bën? Në vend që të bësh këto lloj diferencimesh ose të ndërhysh minimalisht për të rankuar një universitet, ti merrish dy të gjithë universitetet në të njëjtën standard. Kjo do thosha lë pak për dëshiruar dhe efektet e kësaj ne do t'i ndjejmë shumë na fatgjat. Ja, flasim për efektet. Një mësues historie, që të bëhet mësues historie duhet të ketë mesatarën 7.5. Një historian që do të vazhdoj për master shkencor për histori, që do jetë kolegu juaj pas pak vitesh në institut, do të ketë mesatarën 6.5. Kjo është paradoksi. Do njështë rëndësishëm mësues si sa historiani? Sepse asë këtë nuk arrim të perceptojmë. Fjala ishte rëndë në thotë specialist, shumë i specializuar i ngusht i kësaj dege. Mësuesia i përfshin që gjitha. Që të dyja kanë vlerën e tyre, por të barazosh, si të thush, është një lloj sikur të thush që gjimnazi është një shkallë më e lartë se sa universiteti. Edhe në këtë rast, në to deklarata që thuan, thotë që nëse shkon për historian, që paraqitet sikur është një gjë e paraqitur, gjimnazi ku në fakt është e kundërta, pra është specializimi më i madh i fushës dhe ka edhe diçka, është moskuptim i realitetit të bësh diferencime të tilla mes degëve. A thamë që do që të gjitha kanë vlerën e tyre, nëse s'kanë vlerën e tyre, le të mbyllen. Por në momentin të cilat ekzistojnë, shteti ka të duhet edhe diferencimi i gjimnazeve është i njëjti kriter vlerësimit. 7.5 në Tiranë me 7.5 në Tropoj apo në Tepelen, përderisa është e njëjta ministri, i njëjti kriter vlerësimit, nuk mund themi që është ndryshme. Për ndryshe, pranojmë një realitet të fshehtë që nuk i përshtatet. Që gjithë e dinë me përjashtim të ministrisë, vetëm ministria nuk e di se nuk ka gjithë kemi të mësoj. Unë kam përshtypjen që dhe ministria e di këtë gjë, sepse dhe ministria ka treguesit, e kaluëshmëris ose të mbajtjes mesatare studentëve. Ne na vinë student sot me një mesatare të ndryshme nga ajo të cilën diplomohen. Kështu që këto tregues ministria sot i ka, edhe të ecurive në vitet vlerës
vlerësimeve në vite, po edhe të diplomimit edhe më pas të masereve. Çka do thotë, dhënat nuk mungojnë. Pa më tepër, ka kapacitete ministria sot, të cilët të mund të realizojë një studim të hollësishëm për sa i përket pikërisht këtij lloji diferencime. Ndaj nëse thuajmë që një student i një unë nuk dua të marr një rreth të veçantë, po kushdo qoftë rrethi, po dhe brenda Tiranës mos marr rrethe. Një gjimnazist i një gjimnazi me emër në Tiranë, nga një gjimnaz periferik në Tiranë, nuk ka të njëjtat njohuri. Dhe për këtë unë besoj se dakordojmë gjithë. Nuk ka të njëjtën kërkesë llogarie dhe nuk edukohet ose nuk merr njohuri nga të njëjtën cilësi mësuesësh. Dhe pikërisht ato element ministria i ka. Ndaj mos do ishte më mirë që ministria të bashkohet nivelit të shkollave të huaja, në të cilët i ke rankime. Dhe pse mos kemi ne sot rankime? Pse mos të dish ti kush është gjimnazi sot më i mirë në të cilën ti të çosh fëmijën? Nuk ishte më mirë që këto kritere të lihen në dorë universiteteve, se a kemi thënë që universitetet janë autonome? Janë autonome vetëm për të... Nuk është autonome. Po jo, kur intereson ministrisë janë autonome. Sepse jam shumë kurioz dhe të di që din edhe publiku, kush duhet ta vendosë? Nëse më duhet të flas për standarde ndërkombëtare, nëse më duhet të flas për standarde ndërkombëtare, sot gjithë shqiptarët e din që diku nga muaji mars, fillon që në janar, po diku nga muaji mars, të gjithë gjimnazistët në gjithë botën e dinë në çfarë universiteti do vënë. Në muajin mars vijnë përgjigjet e para nga universitetet. Në kundërshtim me sistemin të cilën ne kemi ndërtuar. Që ti nuk e di edhe një javë para se në çfarë drejtë do shkosh. Kaq mjafton të themun në çfarë duhet merret ministria në vend se të merret me mesatare. Domethënë, me mënyrën dhe tipologjinë e pranimit studentëve në universitete. Të cilën nuk e ka sot në dorë universiteti. Ne themi autonomi, por autonomia është në, nuk është aq e qartë, është në aspektin e programit, por jo në aspektin e financimit. Nuk ka universitet publik që vetë financohet. Dhe ai që jep parat, pra që janë parat e taksa paguesve, ai edhe përcakton në fund funit politikat madhore. Po, në vijim të taksave të tona, mirë administrimi taksave është domosdoshmëri. Çka do thotë? Kush është politika jote sot për administrimin e këtyre taksave? Të mbajmë në punë disa universitete, të shpërndajmë diploma, apo të shpërndajmë njohuri dhe dije? Apo të kemi profesionistë mirë të fushave? Kur ishte protesta e studentëve, ministria tha që ne nuk ndryhim dot në universitete se janë autonome, nuk bëjmë dot këtë se janë autonome. Ama këtyre universiteteve autonome ti ja u detyron se çfarë studentësh duhet marrin. Ne teorikisht jemi shumë taft, kemi mundësi që të shohim gjithë shka që farë ndodhë dhe gjithmonë flasim në mënyrën dëshirore. Fakt është që edhe kur ka pas universitetet të rrethëve të tem bushëra me nxënës, rankimi i tyre në peisazhin universitar ndërkombëtar ka qenë minimal në fund të tabelës. Nuk ndryshon asgjë nëse te i ushqejmë qendrën dhe nuk ushqejmë periferinë. Edhe në momentin kur kanë kënë të gjitha, për të zam i Shkodës, i Elbasanit, kanë pas student plot, kanë pas staff të plot e tjerë, kemi qenë jo eksistent në hartën e kërkimit shkencor dhe të cilësis akademike. Dhe pse vjen kjo? Kjo vjen sepse ne kemi në vjushëmëri çdo 2 vjet nga një politik të retarësimit. Nuk i japim kohën e mjaftueshme, asnjë reforme, e cila të prodhojë outputin për cilën është krijuar. Çka do thotë? Propozon ti një politik. Sigurisht që ke ca tregus të matshëm. I matë ta tregus. E kuptove pse ka diferenca në këta tregus. Pse duhet ta kuptosh pse nuk u realizuai të cilën ti kishe qëllim. Dhe do ndryhysh pikërisht në ato parametra të cilat nuk kanë rezultuar efektiv në reformën paraardhëse. Kurse ne bëjmë dhe ç'bëjmë reforma pa analiza specifike. Kështu që sigurisht mjaftueshëm kohë për ditën e së funksionon apo jo. Absolutisht, kështu që absolutisht do jesh në këtë tregus ti që çfarë do të ndodhe ti nuk do jesh i rangushëm. Mirë, kjo politikë që po ndërmerret, kjo mesatare 6.5, a është edhe një tregues mjaft i qartë i dështimit të sistemit arsimor, sepse nxënësit janë gjithnjë e më të dobët. Ti marrim të gjithë këta nxënës dhe ti çojmë në universitete pavarësisht faktit se janë të dobët, sepse ky është niveli. Okej, më lër të sqaroj një element, të cilën ne kemi edhe sot me kolegësh shqetësim. Çka do thotë? A është universiteti objekt i akademik, kërkimor shkencor, apo është edukativ? Apo i ka të dyja misionet bashkë? E drejtë e arsimit, a është një e drejtë për cilin do, apo duhet jetë një e drejtë e kufizuar?
domnule, par kjo dhe nga ana universitare, par dhe nga ana studentore. Dhe në fakt, duhet jemi, ose të pak të nuni për kasat i të grupi pedagogës të cilët mendoj që universiteti duhet i ke duhet të hapura për cilin doj që do. Ashtu si kunder i ka sot gjithë përëndime. Gjithë përëndimi sot nuk ka limite apo kritere. Po çfarë ka? Ka që ti student, me këto njohuri, me këto hapësirë dhe me këto pregatitje që ke, ti nuk mund vesh të një universitet i mirë. Ti nuk do të mund të diplomohesh kur në një universitet i mirë. Kështu që do vesh të një universitet i niveli 2. Ndaj ty nuk të privohet, le të themi kështu, e drejta e arsimimit, sepse ti ke drejtën e arsimimit edhe për universitet, edhe për pas universitar, ama ke drejtë arsimimi vetëm në disa nivele të cilat i përkasin nivelit njohurive dhe aftësive që ti ke. Në këtë kuadër ti ke mundësi të ruash edhe akademin në kuptimin e kërkimit shkencor, po edhe drejtën e studentëve për të marrë njohuri. Kështu që nuk di të them nëse ulja apo ngritja e mesatares është një element i dëshirueshëm, përsëris për edhe jam totalisht i mendimit që nuk e konsideroj fare të me vend, po fare absolutisht. Të prodhojmë reforma të tilla, dhe kur them të prodhojmë reforma të tilla, kë do impaktoj kjo? Do impaktoj studentët gjimnazistë të cilët diplomohen sot? Sepse ti nis gjimnazin në vit të parë me disa pritshmëria për diplomë, dakord? Ti nuk mund djenë dhe shpapritur në vit të tretë përballë një norme të re politike, ose përballë një rregullit të ri të ministrisë, dakord? Kështu që kujdes në mënyrën të cilën prodhohen politika dhe shtrin është paradoks të cilin e vojmë gjithë. Teorikisht gjithë themi që edhe me drejta kushtetuese arsimi është i lirë, gjitha shkallët e arsimit duhet të ndiqen, janë të lirë që ndiqen. Bota ka këtë, por këtu themi që s'duhet ndodhë kjo. Pra, ajo që thash, është mas e vonuar, është pikrisht për shkak të kësaj, se cili ka drejtën e arsimimit, bota e ka këtë praktikë që cili do, i cili ka kalu një stat, një vit kalon në tjetrin, dhe këtu hynë në loj autonomia universiteteve. Janë universitetet të cilat kanë autonominë e tyre, filtret e tyre akademik për të pranua, po jo, student me cilësit caktuara, me mesatarët caktuar, dhe këtu bashkëpunimi mes ati institucionit që jetë parat, dhe institucionit që kryen studimet, duhet jetë i përsosur. Pra, ajo që thash, është mas e vonuar dhe duhet të ishte ndodhur edhe më herët. Nuk ka të bëj me se këta do na prishin cilësin. Cilësia garantohet nga procesi i testimit, vlerësimit, filtrimit. Po cilësia garantohet edhe nga ata që hynë universitet. Absolutisht. Për shembull, në degën e historisë po marrim, nëse janë 90 studentë në klasë dhe mesatarja e përgjithshme e klasës aty është po themi 6.57, çfarë historian është do na dalin nesër? Atëherë, 6.5 është për vitet e kaluara. Nëse një student me 10 hynë në universitet dhe nuk mëson, nuk është e mirë qenë që me këtë 10 të gjimnazit, ai do testohet në çdo ditë, në çdo hap, në çdo sezon, pra është nën kontroll. Po mirë, pra gjithmonë ekziston mundësia që të ndiqet. Po, jam dakord, se ajo nota e gjimnazit mund të jetë fiktive, po një student që ka mund të jetë edhe e vërtetë. Mund të jetë e vërtetë, po ai nuk një studenti që të mos mësojë më. Po, ose një student i mëshë nuk është për atë dekë. Njohuri që po, jam dakord. Po nga ana tjetër, në fakt nga eksperjenca ime në mësimdhënie dhe në vlerësim, piramida ime të vlerësurit, të më shumë, ose nivelli i vlerësimit tim, referohet nivellit klasës. Çka do thotë, duke qenë se ti ke një ndjekje disa javore të studentëve, edhe ke bërë disa testime, se ne kemi një testim të ndërmjetëm, ose kemi pyetje të cilat zhvillohen për orët e seminareve, ti krijon një perceptim përsa i përket nivellit njohurive që nxënësit kanë. Ndaj, kur bën testin final, ti nuk e bën si viti që shkoj. Edhe nuk e bëj vetëm unë, këtë e bëjnë gjithë kolegët e mi. Domethënë unë i përshtas testin e të vlerësuarit përpas për të kthyer në notë nivelit të përgjithshëm të klasës. Kështu që pra këtu është përgjigje. Ky student i dobët më detyron mua të ul nivelin tim. Edhe unë këtë e kam shqetësim. Po pse duhet ta kesh atë studentin në dobët? Do duhet ndodhe kjo. Sepse politikat janë të tilla. Ndaj them, nëse do të drejtosh politika,
drejtoi politika drejt elitizimit të universitar. Ajo që ju that në fillim, a është elit universiteti? Po, po duhet krijon universitetet dhe degët elit. Në mënyrë që ky lloj rankimi të jetë sa më real. Ndryshe kemi rankim në vlerësim jo real. Ju i dhat një lloj përgjigje pikërisht me eksperiencën tuaj personale gjithë kësaj që po flasim. Po unë dua që të pyes, ju bët një ndarje sa i takon vendeve të ndryshme të botës, që disa mund të shkojnë në universitetet që janë më të mira, trankuara më mirë në gjithë botën, sa të tjerë shkojnë aty ku kanë mundësi, edhe me aq sa kanë mësuar ndoshta gjatë gjimnazit, po edhe përmes mundësive ekonomike. Në Shqipëri mund të bëhet një nivel, një ndarje e tillë, pasi vërtet Universiteti i Tiranës është në një farë mënyrë të paktën më i miri i universiteteve publike. Por nëse çojmë pikërisht këta nxënës se nga Tirana do shkojnë aty ku munden, pranë Tiranë, në Universitetin e Tiranës, do ulet niveli. Në fakt, po prapë me sa e kam ndjekur unë trendin studentor, kemi një rritje nga viti në vit, dhe këtë vit ishte rritur ndjeshëm gati në 20% aplikimi ose kërkesa për të aplikuar në universitetet huaja. Çka do thotë që masivisht i gjithë bota universitare në vend është duke vuajtur për largimin e më të mirëve, le të themi kështu. Duke përpjekur që të fusim në universitet, ata më mesatare të ulët, po i barazojnë me ekselentët dhe po na ikin ekselentët. Po prap, më bërë të kujtoj një rast, po prap nga eksperienca personale, kishim në departamentin ton kishim një master të cilin e konsideronim elit, dhe kur theme konsideronin me elit, kishim një numër shumë të minimizuar dhe të kufizuar studentesh, në momentin që ne masivizuam kuotat e masterit, do më thonë nga 20, i quam në 50, studentet më të mirë të bachelorit, u larguan nga ky master për të vajtur drejt një degë tjetër ose drejt një fakulteti tjetër. Kaq mjafton të themu me sa statistika kam, personalisht, do më thonë, në momentin kur klasa nuk është konkurente, do më thonë, kur ti vete në një universitet ose në një degë dhe shikojnë që nuk ka një konkurent të bukur brënda, dhe kur thejmë nuk ka një konkurent të bukur, nuk ke individ të tjerë me të njëtat një urime ty, të cilët ti mund të sfidosh dhe në këto kuadrë ti dhe mund të zhvillosh, atëherë ti do të hegjesh interesin për studim. Vështirësia është dhe nga unë, sepse unë nuk di ku t'i drejtojmë. T'i drejtojmë tre vetave të cilët kanë një standard dhe nivel të lartë, apo t'i drejtojmë përqindjes tjetër e cila kërkon një nivel pak më të lehtë. Më të ulët të njohurive. Njohurive. Zoti muaj, fillimisht se dua që të zbulojmë një çik arsyet e vërteta pse ministria bën nga këto vendime çdo 2 vjet. Fillimisht nuk kishte kriter për studentët që do të shkonin për degë mësuesie. Më pas u vendos mesatarja. Tani u hoq mesatarja sepse qartazi studentët me mesatare të lartë, me mesatare mbi 7.5 nuk shkonin për mësuesi, zgjedhin degë të tjera. Dhe duhet të parë keqja në sy, studentët e mirë nuk shkojnë për mësuesi dhe ne ulim mesataren që të shkojnë për këto degë dhe pastaj shohim se çfarë do bëjmë rrugës me këta student. Çfarë ndodh me këto degë? Pse nuk janë as të pëlqyera? Historia, gjeografia, psikologjia, sociologjia, gazetaria. Atëherë problemi është se reformat ose përditësimi i vazhdueshëm i politikave është mosdoshmë. Nuk duhet ta shohim me nga kënaqësimi negativ. Çështja është se sot gjithçka duhet të vlerësohet, testohet. Siç e theksoj edhe kolegja, ka testim vazhdueshëm të studentëve. Mirë, po ne nuk kemi atë rankimin e mbrendshëm të universiteteve, që është domosdoshmëri. Në këtë moment, në momentin që krijohet një rankim, pra, s'ka as auditim, pra, kur mungon rankimi, kur mungon vlerësimi, atëherë këtu kemi një hallk që mungon. Pra, ne testojmë studentet, vlerësojmë studentet, përjashtojmë studentet, përfshijmë studentet sipas, por vendet se ku do shkojnë dhe si do shkojnë, i kemi të unifikuara, i kemi të qendërzuara, pra, është ministria që ja jep me urdha, jo me vlerësim specialistës që Universiteti i Tiranës ka këtë dhe i vetmi rankim i universiteteve nuk është rankimi jonë, është Universiteti Ndërkombëtar. Universiteti i Tiranës është, ku diu, në vendin e 7000, i Shkodrës në vendin e 9000, tjetrin 12000 dhe këtu kuptohet se kush është më i miri. Por ky rankim duhet bërë nga vetneve, sepse ky rankim i bërëshëm ndihmon pastaj edhe përmirësimin e renditjes së universitetet tona në rankimin ndërkombëtar. Imagjino çfarë vështirësish ka agjencitë e huaja të rankimit të universiteteve ku nuk kanë një vlerësim të brendshëm. Pra dhe në këtë rast, ekziston mundësia që të kemi një rankim fiktiv nga agjencitë e huaja. Kështu që ne duhet
ta shmangim këtë dhe kemi edhe tjetën. Për shkak duhet shojmë edhe problemin se ku del studenti. Studenti e ka sa për të mbush moshën, për të qenë në pritje të një vendimi për të lëvizur, apo e ka përsunim për të qëndru dhe për të punësu. Ja, prit, ndalemi pak të historia. Në shumicën dërmuese, po edhe nga kontaktet që ne kemi patur kur kemi qenë studentë, se edhe unë aty e kam bërë universitetin të Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë, shumica e studentëve që shkojnë dhe studiojnë për histori, shkojnë me synimin që të bëhen mësues historie. Tani, ata do shkojnë me mesatare 6.5, që të bëhen, që të studiojnë për histori. Pastaj për të bërë masterin duhet mesatare 7.5. Po këta që nuk e kapin dot masterin për mësuesi, çfarë do bëni jetë? Atëherë rankimi i brendshëm doja rankimi i brendshëm doja ndaloj ati me 6.5 që shkojnë në Universitetin e Tiranës, sepse Universiteti Tiranë do vendos një kriter të brendshëm. Dhe çfarë do ndodh efekti pozitiv? Për shkak të saj do popullohen universitetet e rrethëve me ato studentë të cilët nuk arrin që të futen në Universitetin Elitar të Tiranës, o mund të jetë edhe një universitet i rrethëve që mund të ketë një performancë shumë mirë në një fushë të caktuar. Problemi është se ne edhe elitarët nuk u kemi krijuar mundësin që të shprehin talentin e tyre. E para, historia ose mësuesia duhet të ketë dy funksione. Të nxjerr qytetar të mirë, patriot dhe specialist. Qëshja se ne nga trendi që kemi nuk po nxjerrim as njërin as tjetrin. Patriot, qytetar e tjerë sepse është vetë situata e tillë. Specialist, po ashtu nuk kemi. Ne kemi fakultete ekonomie, po s'kemi burs, treg, ku është. Pra, një specialist, një talent i ekonomis, nuk ka fush, nuk ka teren ku ta ushtroj. Gjitha ato teori ekonomike nuk ka mundësi ku t'i ushtroj, sepse kjo është tereni. Dhe do mos dëshmërisht, ne i dërgojmë jashtë. Kemi mjekësin, mund kemi talentin mjekësi, por të gjitha rastet e vështira kurohen jashtë. Ku do e marrë eksperiencën, këtë talent? Do detyrohet dhe këtë shkoj jashtë. Dhe gjitha tjerat pastaj në radhë. Nëse më duhet bëj një sjarim, neve diplomojmë individ për treg pune, apo diplomojmë individ për njohuri dhe aftësi? Kjo është një tjetër dilemë të cilës ne duhet i kthej përgjigje. Ku ti referohem? Nëse do më duhet po prapë ti referojmë ndërkombëtarve, ata bëjnë universitet në çfarë do lloj moshe, sepse mendojnë se kanë një uri, ose kanë hobi, apo duhet të zjerojnë dijen në një fushë të veçantë. Jo detyrimisht të lidhur me biznesin e tyre, ose me profesionin e tyre. Kështu që kjo e drejt nuk duhet të ndërpritet njeriu, e përmirësimit apo zotërimit një urive të reja. Ndërsa e tregu të punës duhet të jenë politikat e tregut të punës, ato të cilët të vendosin universitetet në garë. Edhe në këtë fushë ne jemi gabim. Kur them politikat e tregut të punës, fillimisht i referojmë pikërisht kësaj që Loneta thotë. Kush janë sot analizat dhe vlerësimet mbi tregun e punës, mbi të cilët ministria sot e arsimit duhet ndërmarrë politikat? A e di sot ministria sa mësuesi duhen, çfarë profilesh i duhen dhe ku i duhen? Sa këtë duhet ta di? Nëse je duke investuar në politika, përsa e përket mësuesis masivisht, sa mësus sot ka papun? Do më thënë, ka që në emergjensë për e mësus jemi ne, sa që të diplomaj mësus? Me gjitha të duhen, apo jo? Shikoj, absolutisht, ashtu nuk kam komend mbi këtë, por ama më duhen këto lloj këndvështrimesh në mënyrë që të gjykoj drejt politikën të cilën ministria. Kemi një fenomen shumë interesant. Ne konceptin e mësimit për gjatë gjithë jetës nuk e kemi fare. Mbase edhe për shkaqe objektive se studiojnë në universitet vetëm ata të cilët janë të asaj moshe. Por, po të hym një studimi thjesht pa thellësi të madhe të emigrantëve tanë që shkojnë në jashtë, po thuj se gjysma e ndjekin kurse të mësimit për gjatë gjithë jetës në vendet ku ato shkojnë. Imaginojmë tani këtë, pra nuk e kanë moshën për universitet, mund të jenë 40, 50, 60 dhe hynë, vazhdojnë universitete, kurse të cilat e ekuivalentohen e tjerë. Pra, kemi si thush, mungojmë, nuk i ofrojmë
infrastrukturën e duhur këtij talenti të cilin e kemi. Kuptoj. Mirë, megjithsesi Fakulteti i Shkencave Sociale bën studime të brendshme, statistika të brendshme nxjerr çdo vit. Po, ai kanë shërbyer ndonjëherë Ministrisë së Arsimit për politikat caktuara në gjenin tuaj? Jo vetëm studimet, po kam përshtypje një pjesë e mirë e gjithë kolegëve të mi, dhe jo vetëm të Universitetit Tiranës, ka realizuar punime doktorale shumë të mira, përsa i përket mundësisë mbi vendimarje ose mbi reflektime, dhe fatkesisht në fakt nuk kemi një lidhje të drejtë për drejtë mes outputit kërkimor universitar dhe politikë bërës qeveritare. Kjo në gjitha drejtimet përfshir këtu dhe drejtimin e shkencave sociale. Dhe kur them që nuk kemi fare një lidhje të tillë, kjo pasaj do të çonte që qeveria sot, kushdo qoftë qeveria, kur të ndërmerrte një politikë, të kishte një konsensus. Unë nuk jam në kuptimin që të diktoj universiteti politikë bërjen, po minimalisht të kishte një konsensus përsa i përket kërkimeve ose të dhënave të cilat dalin nga studimeve në momentin që ti ndërmerr politika. Ndryshe do ngelemi në këtë standard që ne jemi, në të cilin bëjmë politika mbi politika para pa përfituar ende outputin e politikave, rezultatet e politikave të mëparshme, ne propozojmë politika të reja sepse dy universitete në dy rrethe po mbyllen. Tani, edhe një pyetje të fundit. Një student i psikologjisë që vjen aty me mesatare 6.5 dhe nesër do të dalë psikolog dhe do të ketë po themi jetën e njerëzve në dorë, sepse do trajtoj pacientët, shëndetin në dorë, mendjen e njerëzve në dorë. Duhet këtë mesatare më të ulët se një student që shkon dhe bën një orë psikologjie në gjimnaz me disa gjëra bazike. A duhet në trajtuar, kush është mirë nësishëm nga këta dy? A ishi i mëson disa gjëra bazike një gjimnazisti, apo a ishi ka mëndje në njeri ju në dorë? Dhe këtu ngelemi... Se si pas ministris, mësuesi i psikologjisë është mirë nësishëm se psikologu që kuron pacientët. Që realisht ofron të shërbimin, në mënyrë drejt për drejt. Dhe këtu ngelemi pikërisht e ka jo që unë thash e filtrave përsa i përket drejtimeve të veçanta. Nëse do më thuash për psikologu nëse punojnë si social, sot janë profesione të rregulluara, ashtu si kundër është ekonomisti, kontabilisti në fakt, o profesione të tjera, mjeku, infermieri, rrë, të cilat janë profesione të rregulluara, në të cilat ka një urdhër që jep licencimin, monitoron licencimin dhe ofrimin e shërbimeve. Sigurisht dhe këtu ka vend për përmirësim përsa i përket kritereve të cilat duhet realizohen. Ndërsa, nëse po më të thua për mësuesin pasaj, këtu duhet të ndërhyjë ministria me filtrat e saj. Është ajo që u thash në fillim. Ky lloj profesioni, pse ka nevojë? Bën ministria testime përsa i përket marrjes 5-vjeçarit, kualifikimeve 5-vjeçare, 10-vjeçare, 15-vjeçare. Ka raste pafund sot të cilët mësues nuk kanë arritur të marrin kualifikimin përkatës dhe vazhdojnë të ushtrojnë profesionin. Dhe ministria këtu, në vend të merret pikërisht me përmirësimin e cilësisë tyre dhe ndërhyrje me politika pikërisht te mësuesia, e cila është aktualisht duke u realizuar, domethënë janë aktualisht këta mësues duke mësuar nxënës, ndërhyrje te sa politika të cilat impakti të cilave nuk është dhe kur ndërhyrja e parë nuk dha rezultat. Kështu që kush do jetë pritshmëria ime që do ketë rezultat këtë herë? Me sa duket edhe mesatarën po merremi në mënyrë të gabuar, në vend që të rrisim cilësinë që tritet kjo mesatare në shkolla, ulim cilësinë e universiteteve. Ndërhyrja mjeshtrisë nuk reflekton këto sondazhe shumë të mira. Praktikisht të gjitha fakultetet e shkencave sociale, fakultetet kanë raporte shumë të mira, të cilat nuk janë thjesht për këtë treg akademik, madje kanë edhe si thush krahasime me rastet në botë. Kemi një cilësi shumë të mirë, tezash, masteri, doktorature, raportesh, i kemi specialist për shkak të vetëtrajnimit të pedagogëve tanë, kërkuzve tanë shkencor, të cilët me mundësitë e tyre kanë tentu që të kanë arritë që të lidhen me kolegët e tyre në përbotë. Dhe këto nuk reflektohen në asnjë vendim të dalë nga ministria. Edhe paradoksi, nuk bën studime, edhe paradoksi i parashitjes së specialistit përgjithshëm si më i rëndësishëm për trajtimin e fenomenit specifik nga vetë specialisti i fundit, pra tekniku i fundit, i specializuar me atë, është fakt, është dukuri, është simptome asaj se ka një shputje mes specializimit, mes prodhimit akademik që i ofrohet ministrisë dhe si duket këto raporte
këto studime mbeten të pa shfletuar fare nga ministria. Ne ju falenderojmë shumë që ju kishim këtu për folur për një çështje kaq rëndësishme sa është niveli i arsimit e sidomos i universiteteve. Faleminderit juve që sigurisht sillni vëmendje këtë element kaq shumë të rëndësishëm mbi zhvillimin shoqëror.